Panoramat të dashur miq televizionit Klan Kosova, po takohemi edhe këtë të hënë me mua Erëzën për të diskutuar për çështje ekonomike. Tani më është bërë rutinë që në studion tonë të ftojmë mysafir ndërkombëtar apo përfaqësues të vendeve të tjera, të cilët flasin për ekonominë e vendit tonë. Së fundmi kemi marrë disa rekomandime nga ju që të kemi të ftuar përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian në Kosovë, zotin Zbogar, për të dëgjuar se çka ka për të thënë Evropa për ekonominë e Kosovës. Dhe pikërisht sonte, pra kemi ftuar zotin Zbogar, përfaqësues special i Bashkimit Evropian në Kosovë, për të dëgjuar se çka ka ai për të thënë për ekonominë. Jemi mësuar të shohim zotin Zbogar shumë shpesh në paraqitje televizive, në paraqitje publike, mirë po jo aq shpesh duke folur për ekonominë. Ai kryesisht fokusohet në politikë, por sonte do të ndryshojë agjenda. Pra kemi në pjesën e parë si mysafir të parë të emisionit zotin Zbogar. Mr. Zbogar, welcome, good evening. Thank you very much. It is a great pleasure to have you and to hear your opinions on the economic development, let's say, of Kosovo. Well, thank you. I think I'm very happy to be able to speak for a change about economy. The truth is, indeed, that I speak so often about politics, because this is the usual life and usual preoccupation in Kosovo. But indeed, the first priority should be economy and is economy. I think that we, especially this year, with the new government, we try to speak more about the economy. We try to work with the government on this priority, because I think the economy, the development of the economy, the employment, and better socioeconomic situation in Kosovo is a solution or answer for all the questions, a solution for all the problems that are in Kosovo. And that's why I think we try to focus more and be more helpful also to the government and to Kosovo on this issue. Do të fokusohemi së bashku në disa pika të zhvillimit ekonomik, të gjendjes ekonomike të Kosovës me juve në pjesën e parë të emisionit. Ndërsa në pjesën e dytë, më lejoni të njoftoj shikuesit që kemi përsëri nuk largohemi nga Evropa, mirë po kemi një mysafir të dytë. Do të ftojmë në studio drejtorin ekzekutiv të Këshillit të Investitorëve Evropianë në Kosovë, zotin Shpend Balija, për të na treguar se çka është ky këshill dhe çfarë bën në fakt ky këshill. Prandaj fillojmë tani intervistën me zotin Zbogar, përfaqësues special i Bashkimit Evropian në Kosovë. Zoti Žbogar, ju tani më përmendet që ekonomia duhet të jetë një prioritet edhe i qeverisë edhe i të gjithë akterëve rreth saj. A mund ta thoni fillimisht se cili është opinioni juaj rreth gjendjes së tanishme të ekonomisë së Kosovës? Well, I think the situation is not good. I think it's very clear. It's very clear from the number of unemployed people. It's very clear from the value of export of Kosovo. Only 60% of your import is covered by export. 300 million you export per year, which is really a small number. Is it seen? I think it's seen by the socioeconomic situation in Kosovo. We saw it also. We read demonstrations that were in January, also as a sign of frustration of people because they don't have better life here in Kosovo. And better life is linked to the economy. So I think to start with situation, it's for sure not good. And we see that the government is realizing that and that put economy as the first priority for development. They are devoting a lot of efforts in trying to find a way, find an areas that Kosovo needs to develop. We had with the government a joint retreat in Prizren 2 months ago. When we went through 5 areas that we believe are important for Kosovo, this was a joint venture of EU and the World Bank. Pra cilat janë, më lejoni t'ju ndërprej, cilat janë këto prioritetet apo këto 5 fushat dhe të cilat ju tani më pas këtë biseduar me qeverinë e Kosovës? Ku duhet të jetë fokusi i Kosovës në aspektin ekonomik? A duhet të jetë prodhimi, a duhet të jetë industria, sektori privat, politikat ekonomike, apo ndonjë gjë tjetër? Probably everything. I think it's so much to develop in Kosovo, but first I would mention agriculture. Agriculture is really underdeveloped in Kosovo and it's such potential. You import so much food that you could do yourself. You just go across
to Macedonia, and you see how much land, how much more the land is developed than here. So agriculture for sure is something. So we as the EU, we are increasing support for agriculture and grants for agriculture. And I see that the government is focusing on that as well. It's developing the farmers, but then also getting the farmers together, doing diaries, doing food standards so that you can also export that products. I think this is for sure an area where Kosovo could develop more and decrease the import of food. Second is small and medium enterprises, the development of the small and medium enterprises. I think you should support the business-oriented mentality of people in Kosovo. You should support the export-oriented businesses. You should make it easier for people to do business, to simplify. You should look at what are the measures that are preventing the business, what are the obstructions, why some products are being imported rather than produced here. So this is one area to look in. Of course, fiscal stability is something we discussed in Prizren as well, because this is precondition that you have a stable financial situation, stable budget situation, which I understand now slowly is coming into the order. Energy supply. For foreign investors, energy supply, constant and secure energy supply is a precondition for having business here. And if you have 30,000 of young people coming to the labor market every year, I was told that for that you would need 7% growth every year. Now you have 2.3, 2.5% growth. So you need 7% to employ the new people who are coming to the job market. And that you cannot do alone. For that, you need foreign investments. For foreign investors, you need at least two things. You need stable energy supply, and you need rule of law, so that functioning judiciary, so that if things go wrong, they can go somewhere and they can get the justice in a very short time. Then we discussed education. Education is very important because it builds the base for business, especially vocational training. We hear a lot that you have a lot of lawyers, a lot of economists in Kosovo, but you don't have specialized professions. And so some vocational training, I think, could be useful and needed for the business. We hear that from business community. So that was also one area that we discussed. So I think these are the issues, but mostly I think Kosovo would need to focus on production. There's so little being produced in Kosovo. So production in agriculture, but also production, the industry production, things that you can export. Because, as I said, no country can sustain on having only 16% of import being supported by export. So that's one thing. The other area is, of course, this gray economy, which I understand is 38%. An estimation is that 38% of all economies is gray economy, so not registered economy. So putting some rules over there, bringing some rules into that area would probably bring more funds into the budget. So far, most of the revenues of the budget are being collected at the border, which means from the custom duties, which means that actually it's in your interest, in the interest of the budget, is that you import a lot, because then you get a lot of customs, which then feed into the budget. But that's the wrong approach, it's the wrong way. Anyway, the whole Europe is going into abolishing the customs. Once you're going to join Europe, you're going to have abolished the customs at the borders. So where is your budget then coming from? So you need to work on the revenues here from inside, from the taxes, from the business profits, and so on.
I mean, they're really all areas that would need development. Do me thënë, ju tani më në një mënyrë keni diskutuar së bashku me qeverinë për këto prioritete, përmendet bujqësinë, ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ekonominë jo formale, stabilitetin fiskal, çështjen e energjisë elektrike. Ne tani më disa vite kemi dëgjuar për këto çështje të përmenden dhe të prioritizohen në një mënyrë. Sa realisht ne qytetarët e Kosovës duhet të besojmë që këto ndryshime tani do t'i shohim duke u zhvilluar, do t'i shohim duke ndodhur? Well, I believe that the government realizes that they need to produce results. From discussions with the Prime Minister, with the ministers, we see the commitment that they do changes. They are aware they need to do some big changes for people to see that there is future in Kosovo. For what we've been discussing, we see that they're working on the right approach. But as you said, people will soon want to see the changes on the ground. For that, we are also hoping to see. So let's see, I think they should be given certain time. And I hope, we expect that people would see then the changes. But you're right, yes, that it's been a lot of discussion. But this time, I think it's serious commitment. But of course, commitment then has to translate into the real actions. And that you will see through the budget. You know, what will be the priorities that will be reflected through the budget. If you have certain priorities that you said you'll invest into agriculture, you're going to develop small industries, you're going to education, then that has to be reflected into the budget. So let's see when the revision of the budget comes, if this will be, and how this will be reflected. This will be already the first indication of the seriousness of discussions. Muajin e kaluar apo javë më parë në një konferencë në Bruksel u prezantua një raport I cili fliste për zhvillimin ekonomik të vendeve të Ballkanit perëndimor. Me çrast rezultatet e Kosovës nuk ishin aq të mira, për mos thënë që ishin më të këqijat në këtë rajon. Ndër të tjera, zoti Han përmendi se Kosova nuk mund të bëjë as edhe një hap tutje drejt Bashkimit Evropian nëse nuk përmirëson ekonominë e vendit të saj. Çka mund bëja Bashkimi Evropian të ndihmojë në performancën ekonomike të Kosovës? Çfarë të presim, na çfarë asistence mund të presim nga Bashkimi Evropian në mënyrë që kjo performancë, që ekonomia, do të thonë performanca ekonomike, ekonomia e vendit të shohim një zhvillim? First, the report that you mentioned is the report adopted by the Ministers of Finance of the European Union member states. About all countries of the Western Balkans. For the first time, Kosovo was also included in the report, which I think is very good. And the ministers adopted conclusions and recommendations for each country, including for Kosovo. And we were very happy that finally Kosovo got into that. Why? Because through that recommendations, we are very critical, as we are with all countries, as we also are with our own member states, because the same approach is done also with the member states when the European Commission is telling what are the weaknesses in the country. So we are telling Kosovo what are the problems in Kosovo. And that's already, I think, good for Kosovo as an indication where to work on. And we will work with Kosovo on these recommendations so the next year you can present a better report, or that the situation will be better. What can we do? Well, first we'll work on these economic policies with Kosovo, with the suggestion, with expertise, with the support, with assistance, so that Kosovo can develop better policies, that can focus on certain issues. We'll continue to give 70 million euros to Kosovo in assistance. Per capita, this is the highest assistance that we give of all the countries, 350 euros per capita. This will continue to give, but we will also focus it on just few areas. And we will focus on energy. We'll give a lot of, we are committed to give a lot of support for decommissioning of Kosovo A and for cleaning the area of Kosovo A in Obilic. We are committing for agriculture. We'll increase our grants and support for agriculture. Of course, then we are also continue to support the small and medium enterprises. The
the business environment, and we are going to, of course, support the rule of law also in the future. Dhe kjo do të jetë përmes asistencës teknike, apo jo? We are doing this in different ways. Grants, we will give simply by giving money. In the past, we supported, for instance, we supported several diaries, but it's not that just we give money to diary for production of milk or from milk into cheese and other things. But it's the whole project when we ask the diary to support the farmers so that the farmers get more milk, that milk is collected under health standards, and that milk is then brought into the diary. We did a lot of them in the past and will continue to do dairy, food processing, everything that increases the production of agriculture. Do të thënë bujqësia do të jetë prioritet sa u takon ndihmës së ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Agriculture on one side, but also small and medium enterprises. We're giving grants and support for small and medium enterprises as well, on both sides. And then, of course, technical assistance for economic policies. This we will continue. We did a lot on food safety, support for the agency for food safety, which is very important, so that your export of dairy, for instance, can go to European states. We still have to work on the export of meat to the EU member states, and because that has to be done to certain phytosanitary conditions. And we are working with Kosovo, with the laboratory, with the agencies, so that we can come to that level. Të kalojmë së bashku pak tek marrëveshja e stabilizim asociimit. Kemi dëgjuar shumë për te, mirë po nuk kemi dëgjuar të flitet për aspektin ekonomik të saj. Çfarë do të thotë kjo për Kosovën në terma ekonomik? Well, before I go to economic, I have to stress again that this is going to be the first contract between EU and Kosovo, and as such has a huge symbolic value, because this is the first agreement we signed with the potential candidate for the European Union. These agreements are offered only to the Western Balkan countries, not to other countries, because only Western Balkan countries have the recognized European perspective, meaning the future in the EU. For other countries, we haven't said that yet. Ukraine, Moldova, Georgia, the Caucasus, for them, we never promised that they could enter the European Union. For the Western Balkans, we did. And this SAA is the first step coming to that, leading to that end goal. On economically, what does it mean? First, it's a large part, it's a trade agreement. So it eases the trade between European Union and Kosovo. For that reason, I think it's very important for Kosovo to focus on production so that you will have something to export to the European Union, because now you have possibility without taxes and duties to export to European Union. That's one element. I mentioned before already the food safety. I think part of the SAA is working on food safety, on phytosanitary conditions. So for Kosovo, that means you will have secure food, so that you will know what you're eating, so that you'll know what you're eating is actually healthy. So I think that's also very important, because environment is an important part of the agreement. Energy, I mean, all areas are part of the agreement. But these maybe are the most visible ones. Being able to export and us helping you increase the standards of food, but also of other products in Kosovo. Në fillim të emisionit ju e përmendët edhe vetë që shumë qytetarë të Kosovës në këtë fillim vit, në fillim të vitit 2015, janë mësuar rrugëve të Evropës për një jetë më të mirë. Do të thënë, u bën imigrant në vendet evropiane. Edhe vetë thatë që kjo ishte për arsye ekonomike për shkak të pakënaqësisë që ata kanë me rrethana dhe me jetën që kanë këtu. Cili është opinioni juaj për këtë fenomen dhe cili do të ishte mesazhi juaj për të gjithë ata që mendojnë të zgjedhin Evropën si një zgjidhje alternative në vend të Kosovës? I believe that everybody wants to stay in his or her country.
Everyone wants to live life where one was born because it's always complicated to change country, language, style of living, society. So I think to start it, we believe that everybody wants to stay in Kosovo. For that, I think everybody needs to have hope that things will be better in Kosovo, that things will be good in Kosovo one day. I think since 2008, when you declared independence, people were very hopeful that the things will be, better, that now you're on your own, you're managing yourself by yourself, and that now everything will be much better than it was in the very difficult times in the 80s and 90s. And after 7 years, many people were disappointed because they, with huge unemployment, with a lot of poverty, a lot of problems with the rule of law, corruption, and organized crime, many people were disappointed or hopeless that this place will be better. And that's why I believe so many left, and that's why also they demonstrated. So this hope needs to be restored. And this hope can be restored only with credible policies, which we see the government is working on. And it can be restored then by also showing results. Results that you're not tolerating corruption, zero tolerance to corruption or organized crime. I think that has to be done visibly, that people say, wait a second, something is happening, something is changing. And the same on economy, that there is some shock that people will say, wait, maybe this time is for real. Because I believe that people want to hope for better Kosovo, and they're ready to sacrifice themselves for better Kosovo, to wait a little bit more, that things will be better, but just they need to have the real hope. And I think it's huge responsibility on the political elite, the government, but also opposition, to recreate this hope of Kosovo people. Because only united, I think you can be strong. And this is in the interest of Kosovo. So I hope also that this huge division between opposition and the coalition, that they can come over, especially on issues that are of key importance for Kosovo, which is, of course, European integration, economic development, and the rule of law. So I hope that we would come to the point where at least on these 3 points, people from all sides would come together and say, okay, let's make this Kosovo better. Ju po thoni që koalicioni në pushtet si dhe opozita duhet të bëjnë punën e tyre në mënyrë që të shihen rezultatet konkrete. Ju vinin nga Slovenia, një vend ky që shumica e kosovarëve edhe ju besojnë produkteve, edhe e duan si vend, edhe e marrin si një vend që ndoshta mund të jetë shembull edhe për Kosovën. Çfarë ka bërë Slovenia, diçka që mund të merrnim ne si model dhe si qeveri e Kosovës të adaptojmë për vendin tonë? That's difficult for me to say what was the model because the starting position was different. Already in the former Yugoslavia, somehow we were more developed. We had a lot of industry already at that time, a lot of brands, known brands from that time that were very popular and are still very popular here in Kosovo and elsewhere. Kosovo came out of Yugoslavia with almost no industry. And on top you have this war, which was very devastating. So I think, so I wouldn't have really a recipe from Slovenia, because also we have some issues, economic issues that we are dealing with, coming out, fortunately, but we had some economic issues, some financial issues. I think, as I said, just to repeat that, something that I see as an asset in Kosovo. One is agriculture, I spoke already about it. A second is very business-oriented people. I would say even more than in Slovenia, very business-oriented people. You see everywhere people opening small shops with fruits or this and that. That means people are really, they don't wait for the state to provide them life, but they're really thinking what to do to get business. Second, and the third is the huge number of young people, which is unique in Europe.
definitely very different from Slovenia. And they are the biggest asset for Kosovo, these huge numbers. But of course, for these huge numbers, you have to put them to use. You have to find jobs for them. And then I think the Kosovo can really develop quickly. Për fund, me që kemi mysafir në pjesën e dytë e emisionit drejtorin e Këshillit të Investitorëve Evropianë në Kosovë, më lejoni të ju pyes edhe juve në lidhje me këtë iniciativë. Me sa kemi informat, ju personalisht dhe zyra juaj keni përkrahur që nga fillimi këtë iniciativë dhe ju jeni edhe antar deri në bordin e drejtorëve të iniciativës. A mund na thoni pak më shumë rreth kësaj iniciative dhe çfarë ndihmon BE-ja në këtë këshill? Well, when I came to Kosovo at the beginning, several of EU investors came to me with their problems, especially related to small functioning of the judiciary. At that time, they were also asking if ULEX could take over some cases because they were not sure that they will be dealt properly in the Kosovo courts. Well, ULEX is not doing the business cases, but for us, it was a time to reflect what's the problem. And then we encouraged our investors to come together. And we helped them at the beginning to form this European Investors Council. Because we say, if you're together, you're stronger. Then with all your problems, you can discuss with the Prime Minister, with the government. One-on-one, it's very difficult to discuss. Also, the Prime Minister, the ministers don't have so much time. But as a group, and if you don't come with the specific problems, but more like a general problems for investors, I think the government would be very willing to listen and try to correct the policies. And that's how they came together. I think their role can be in many ways. On one way, of course, to protect the interests of European investors. But on the other side, they can also be very helpful for the government because they're the investors in Kosovo. So they know what works in Kosovo and what doesn't work. They're investors also these investors are also present in other countries in the region, and they can help Kosovo with advice. What would be needed to attract more investments? What's the added value in Kosovo that would attract investors here rather than in your neighboring countries? And as such, I think they can be a very good partner. Every new investor who would come to Kosovo, or potential investor, they would first come to the investors that are here and they will ask them for advice. So, they can be promoter of Kosovo, investment in Kosovo, but at the same time, of course, they are also here to protect the interests of their members. So I think it's a very good initiative. I'm very happy that they came together. They're functioning. They have 17 members, I think, now. Meet regularly. They're producing papers with advice, with positions, mentioning problems in certain areas. And I think this can only be helpful to Kosovo government when producing or working on new policies. Zoti Zbogar, e vlerësojmë lartë kohën e juaj që ndahet për të qenë pjesë e emisionit tonë. Faleminderit shumë për pjesëmarrje dhe edhe në të ardhmen do të jemi të hapur për të folur për çështje ekonomike, biles pak më shpesh se sa që është bërë deri tani nga zyra e Bashkimit Evropian. Faleminderit edhe një herë. Thank you much for having me, and I think indeed it would be good, after half a year or a year, to see how far we came from the policies, from the priorities, into concrete realization and concrete changes on the ground. And I hope we'll be able to prove that. Thank you very much. Faleminderit, patjetër. Shikues të nderuar, qëndroni me ne në pjesën e dytë të emisionit, ku siç e paralajmërova në fillim, kemi të ftuar zotin Shpend Balija, drejtor ekzekutiv i Këshillit të Investitorëve Evropianë në Kosovë. Zoti Balija do të na flet pak më shumë rreth këtij këshilli dhe iniciativës se për çka ekziston, cili është qëllimi dhe roli i tij. Bira Peja, veç edhe ka një. Shikues të nderuar, pra që paralajmërova tani disa herë në pjesën e dytë të emisionit pas zotit Samuel Žbogar që patëm në pjesën e parë të këtij emisioni, kemi të ftuar drejtorin ekzekutiv të Këshillit të Investitorëve Evropianë në Kosovë, zotin Shpend Balija. Shpend, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjej.
Zoti Zbogar foli shkurtimisht për rolin e Këshillit të Investitorëve Evropianë në Kosovë. Nuk kemi pa shumë paraqitje publike të juajat, prandaj fillimisht a mund të na thuash pak më shumë në lidhje me rolin e Këshillit të Investitorëve Evropianë, qëllimin e tij dhe pak më shumë se çfarë bën ky këshill apo kjo iniciativë. Po, Erëza, Këshilli Investitorëve Evropianë është themeluar me iniciativën e zyrës të Bashkimit Evropian këtu në Kosovë, si dhe EBRD-n, me qëllim që investitorët evropianë të kenë një platformë ku ata mund të adresojnë çështjet dhe brengat e tyre. Për arsye se vendi jonë ka nevojë për një zhvillim të madh ekonomik, siç e dimë gjithë, dhe zhvillimi ekonomik nuk do të thotë jetë vetëm një rritje ekonomike e përgjithshme, sepse shpeshherë mund të ketë edhe pasoja të ndryshme, po rritja do të jetë edhe kualitative. Prandaj ne mendojmë se bizneset evropiane të cilat kanë seli të tyre në vendet e BE-s, sjellin me qeverisjen korporative, sjellin edhe praktika të cilat janë shumë të nevojshme për vendin tonë, në mënyrë që ekonomia jonë të rritet edhe në aspektin kualitativ. Kur është themelu Këshilli i Investorëve Evropianë dhe cilët janë anëtarët themelues të këshillit? Këshilli është themelu vitin e kaluar dhe kanë qenë bizneset evropiane në Kosovë, ato të cilat kanë marrë iniciativën për të themelu këtë këshill së bashku me, siç e përmendëm, anëtarët e nderit që është zyra e Bashkimit Evropian si dhe EBRD-ja. Dhe këto biznese ose investitorë që po i quajmë evropian janë faktikisht kompani të cilat operojnë në Kosovë me disa vite, dhe këto përfshin sektor gjerë. Do thotë kemi sektorin e farmaceutikës, kemi sektor të shërbimeve, siç është EPCO, kemi sistemin bankar që janë këto kompani evropiane, pra në LB, Procredit, Raiffeisen e tjerë. Kemi gjithashtu edhe sektor të industrisë, ku bën minjera dhe përpunimi metaleve, kemi pastaj edhe sektor, domethënë, të gjerë dhe kompani tjera, që siç janë kompanitë financiare të auditimit, PwC, kompanitë të sigurimit, Sigma Iliria e tjera e tjera. Kështu që këto kompani, domethënë, nuk janë vetëm investitorët të cilët ndoshta ka një pasaport huj, mirë, po janë faktikisht kompani të cilat janë themelu në vendet e BE-s dhe i përshtaten gjitha direktivave dhe praktika më të mira të bërit biznes në BE dhe i sjellin ato praktika, domethënë, edhe në vendin tonë. Pse është ndjerë nevoja e themelimit të një këshillit të tillë, të themelimit të një iniciative të tillë? Ne tani më kemi disa iniciativa të ngjashme, për shembull kemi odën ekonomike amerikane, odën ekonomike gjermane, atë turke, disa iniciativa që janë të ngjashme, mirë po që kanë ndoshta emra të ndryshëm. Ku dallon Këshilli i Investitorëve Evropian nga këto që përmenda? Po, ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me, siç e përmend, odën ekonomike të Kosovës, gjithashtu me Amqamin dhe odat e tjera, sepse mendoj që krijohet një sinergji e përbashkët kur ne punojmë bashkë në zgjedhjen e problemeve, sepse është një thënie në ekonomi që kur ngritet vala, të gjitha barkat ngriten me të. Kështu që mendoj se nëse ngritet ekonomia kosovare, atëherë të gjitha bizneset do të ngriten, sepse aty krijohet një sinergji. Dhe ju dini edhe në vendet e zhvilluara nuk ka ndonjë kompani që funksionon në izolim. Prandaj do të ketë edhe aktorë të tjerë përreth me të cilët mund të bëjnë biznes, sepse sektorë të ndryshëm kanë nevojë për shërbime të ndryshme. Dhe këto kompani evropiane sjellin praktikat e tyre në Kosovë, kështu që mund të lidh me pyetjen se si dallojmë ne. Spari kriter për të antarësuar në Këshillin e Investitorëve Evropian duhet jetë që kompania ta ketë selin ose përfaqësinë kryesore dhe të është regjistruar në një vendit e Bashkimit Evropian. Do me thënë janë biznese evropiane që kanë kompaninë amë në vendet evropiane, mirë po që operojnë në Kosovë, apo jo. Ju me gjasë dhe si që përmendet i vetë keni në platformën e juaj bizneset më të mëdha në Kosovë, që shumica e bizneseve në Kosovë janë biznese evropiane. Kjo ju bën, besoj, një partner kryesor si zë i biznesit përkatësisht në fushën e biznesit dhe partner kryesor i qeverisë sa i takon klimës të bërit biznes. Sa keni raporte me qeverin, a e raportet të mira, edhe si u konsideron qeveria, me që ju jeni dhe ambasadorët, themi ambasadori më i madh i bizneseve evropiane në Kosovë? Pyetje shumë e vend për arsye se sektorët të ndryshëm Kosovë janë zhvillu në suazat ndryshme, në hapa të ndryshëm. Dhe disa prej sektorëve kanë pas suksese më të mëdha ndoshta se disa sektorë tjerë. Deri më tani
kompanitë ose investitorët evropian që janë këtu, në një farë forme kanë operu sipas mundësive të veta dhe nuk kanë qenë ndoshta të zëshëm sa i përket të bërit biznes. Mirë po shpeshherë kemi ekziston ideja të paktën në bisedat me qeverinë dhe në bisedat e zhvillimit strategjik që të fokusohemi në joshjen e investitorëve të huaj në Kosovë. Dhe shpeshherë kjo ide rrjedh si të thotë ka diskutime që shkojnë deri te bisedat rreth Japonisë, tazom si ta joshim një kompani Toyota nga Japonia e kështu me radhë, ndërsa bizneset të cilat po operojnë në Kosovë që janë biznes investitor të huaj, nuk kanë një farë forme, nuk janë të konsideruar. Do të thotë, unë do të thoja para se të shkojmë edhe të joshim investitorët e ri, të fokusohemi pak edhe te kompanitë të cilat i kemi këtu në Kosovë. Për arsye se këto kompani janë shumë të suksesshme dhe shumë stabile dhe i përgjigjen gjitha praktikave evropiane në mënyrë që të krijohen vende të reja të punës, por nuk është në ekonomi gjithmonë vetëm qëllimi të krijojmë vende të reja. Pyetja është sa janë të qëndrueshme këto vende të punës që po krijohen dhe investitorët që vinë sa janë të përgjegjshëm në aspektin korporativ, qeverisjes korporative. Kështu që do të thotë një farë forme mendoj se qeveria duhet të ketë parasysh se kompanitë që janë këtu mos të largohen nga vendi jonë. Për arsye se sipas statistikave të BÇK-s që nga viti 2007 deri në vitin 2013 kemi një rënje diku prej 50% të investimeve të huaja në vlerë absolute. Do të thotë nuk i kam shifrat e sakta, mirë po diku 440 milion euro kanë qenë në vitin 2007, ndërsa tani janë 205 milion euro kanë qenë në vitin 2013. Dhe kjo është me të vërtetë për të shqetësuar. Duke pas parasysh se tani është momenti kritik, momenti i fundit për një zhvillim ekonomik. Të rikujtojmë që nga studimet e Bankës Botërore, Kosovës i nevojitën dikun rreth rritje 2 shifrore, të më thonë 10% të paktën, për një periudhë 10 vjeçare. Në mënyrë që GDP-ja e Kosovës të arrijë barabart me GDP-në e Shqipërisë në vlerë absolute. Gjithashtu, duhet dikon 10% rritje ekonomike për 12 vite, në mënyrë që të jemi të barabart me Malin e Zi, sa i përket vlerës absolute. Pra, ta bëjmë një analizë se sa është investitori evropian në Kosovë i çmueshëm nga aspekti i të bërit biznes. Kur po përmend këto, po kuptoj tërthorazi që në një mënyrë këta investitor që kemi, këta investitor evropian, nuk është se edhe ndihen shumë mirë në ambientin e të bërit biznes në Kosovë, përkatësisht në raportin me qeverinë e Kosovës. A është kështu? A është kjo mesazhi që ndoshta duhet trajtuar dhe duhet pasur më shumë kujdes për këta investitor që vetë qeveria e Kosovës? Po, gjithsesi. Për arsye se unë mendoj që këta investitor janë paksa të harruar nga qeveria, sepse kanë qenë këtu, po funksionojnë dhe nëse nesër largohen, nuk ka ndonjë bisedë, nuk ka ndonjë zhvillim këtë drejtim. Më tepër është fokusi ndoshta në promovimin e investimeve dhe se si ta krijojmë edhe një mekanizëm të ri për t'i adresuar këto çështje, pasi që disa mekanizma që kanë ekzistuar nuk kanë qenë edhe shumë të suksesshëm për promovimin e investimeve dhe tash ndoshta është një ide të krijojmë diçka të re. Mirë po, unë prapë kthehem dhe them, t'i trajtojmë investitorët të cilët janë këtu. Këto kompani që i përmendëm si sektorit bankar, sektorit financiar tjerë, pastaj prodhimit, qoftë farmaceutike, qoftë prodhim të industrisë e tjerë, këto punësojnë me qindra punëtor dhe secila kompani dhe kanë të hyra shumë të mëdhaja. Benefitet duhet i trajtojmë. Pra, cilat janë benefitet nëse këta investitorë vazhdojnë të qëndrojnë në Kosovë dhe mos të tërhiqen. E këto është një kisha dashur me zgjeru vetëm pak temën, sepse është shumë e rëndësishme. Cilat janë domethënë benefitet për investitorëve evropianë saktësisht? Së pari, përveç praktikave të mira që i përmendëm, kemi një infuzion të kapitalit, i cili është shumë i nevojshëm në Kosovë, duke pas parasysh se bilanci i pagesave shpeshherë është negativ për arsye të deficitit tregtar që kemi rreth importit, atëherë kemi nevojë për kapital të ri. Dhe nuk është gjithmonë zgjedhja te fondet që i kemi në Kosovë, fondet vendase. Pra, kapitali jashtëm është shumë i nevojshëm. Mirë po ai kapital duhet të jetë cilësor. Dhe ato kompani të cilat vijnë këtu duhet të jenë të përgjegjshme. Prandaj mendoj se Kosova është duke shkuar në drejtim perëndimor, në orientim perëndimor, antarësim eventual në Bashkimin Evropian, dhe për këtë arsye vendet e BE sjellin shumë të mira, investitorët sjellin shumë të mira. Përveç këtyre dy që i cekom kapitalit, infuzionit kapitalit dhe praktikat të mira, këto biznese sjellin me veti edhe transferin njohurive dhe know-how. Do me thonë, shumica e kompanive me cilat ne kemi bisedu tash,
Fillimisht, fabrikat që janë këtu në Kosovë, që prodhojnë qofshin fabrikë plastikës apo diçka tjetër, fillimisht i dërgojnë stafin e tyre për një trajnim dikun 2-3 mujor, ta zonë në Hollandë ose në shtetet tjera të evropiane, ku punëtorët e tonë marrin një përvojë shumë të mirë edhe vinë edhe janë gjendje pastaj me punu në vendin tonë. Ju thatë jeni themelu vitin e kaluar, apo jo? Gjatë kësaj periudhe një vjeçare, çfarë ka bërë Këshilli i Investitorëve Evropianë? Gjatë periudhës një vjeçare, ne kemi kriju grupet punuse dhe i kemi identifiku një sër çështjesh të cilat i ngarkojnë bizneset evropiane këtu në Kosovë. A mund të përmendni disa prej tyre, prej çështjeve që ndoshta janë themi më të përgjithësuara për shumicën e anëtarëve që ju keni? Kemi një so raste. Rasti në sektorin e shërbimeve, telekomunikacionit, ndoshta është mos zbatimi i ligjit në fuqi. Shpeshherë ne po bisedojmë rreth ligjeve dhe vendosjes ligjeve të reja, mirë po, ligjet shpeshherë janë edhe në rregull, po zbatimi i tyre është, domethënë, jo adekuat dhe jo efikas. Ta zonë që pas amandamentimit të një ligji në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ai ligji vjetër vazhdon të zbatohet në disa komuna, ndërsa në fakt nuk duhet të zbatohej fare. Kjo është domethënë një diskrepancë e cila duhet të adresuar. Pastaj kemi ti përmend edhe disa tjera. Kemi rastin ku çështja e naftës dhe avullimit të një sasie të naftës duhet të jetë sipas praktikave evropiane të lirohet nga tatimi, për arsye se të gjithë dinë që merren në këtë sektor që ekziston një sasi e lejueshme që prej klimeve, domethënë avullohet dhe është si produkt i dëmtueshëm. Pastaj kemi edhe rastin e kompanive të sigurimit që vazhdojnë të tatimohen në të hyra, të cilat janë, domethënë, të hyra dhe jo fitim. Dhe ne kemi kërkuar që ndoshta të konsiderohet që edhe këto kompani të tatimohen në fitim dhe jo në të hyra. Për arsye se ekziston stimulimi, duhet të bëhet stimulimi i qytetarëve që të sigurohen sa më tepër. Në raste të fatkeqësive natyrore, siç kanë ndodhur në shtetin në Shqipëri dhe në Serbi për shembull, qytetarët duhet jenë të siguruar dhe mos të mbetin në mëshirën e qeverisë, për arsye se kjo pastaj krijon një barë shtesë tek qeveria. Domethënë tani më keni ngritur disa çështje përmes grupeve tuaja punuese, keni ngritur disa çështje, po besoj tek qeveria, apo jo, dhe tek dikasterët përkatëse. Sa keni gjetë derën e hapur për bashkëpunim nga qeveria e Kosovës? Deri më tani çështjet i kemi adresuar të gjitha këto çështje tek ministritë përkatëse, më konkretisht te Ministria e Financave dhe Tregtisë dhe Industrisë. Kemi gjetë një vullnet shumë pozitiv, sidomos nga Ministri i Financave, zotëri Hoti dhe Ministria Zonja Bajrami, Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ku janë shumë të gatshëm që t'i marrin parasysh këto çështje dhe të na dëgjojnë me brengat tona. Kemi pas domethënë disa takime me ministrin, por mbetet të shihet se sa do të ketë rezultat dhe brengat e këtyre bizneseve sa do të implementohen në praktikë. E di që është një proces shumë i komplikuar për qeverinë, e di që kanë shumë gjëra për t'i arritur, mirë po në anën tjetër Kosova është një vend i vogël dhe mendoj se ne jemi një vend sa një qytet evropian ndoshta dhe besoj që jam optimist që mundemi ti zgjedhim këto çështje së bashku dhe pse mos ta kemi biznesin i cili është ekspert i fushave të veçanta, pse mos ti kemi idetë të tyre dhe ti implementojmë. Po deri me tani po them prap kemi gjetë vullnet të mirë te Ministria e Financave dhe te Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, po asesi mos ta harroj edhe kryetarin e parlamentit zotin Veseli që ka marrë një iniciativë shumë aktive rreth krijimit të një zyrës të re në kuadër të parlamentit ku bizneset mund të jenë sa më pranë vendimeve që merren dhe të kenë mundësi që të jenë drejt për drejt edhe me komisionet parlamentare të involvuara. Më herët përmende antarësinë në Këshillin e Investitorëve Evropianë. Mund të na thuash pak më shumë informata rreth kësaj? Domethënë, vetëm kompanitë evropiane mund të jenë pjesë e saj apo cilat janë procedurat? Meqense se ne nuk dojmë asnjëherë që të jemi përjashtues në këtë proces, sepse si thash edhe më herët, kur ekonomia përfitojnë të gjitha bizneset, kanë efekt pastaj domino efekt edhe qytetarët, edhe bizneset vendore, edhe të gjithë. Mirë po, si kriter, ne jemi, domethënë, të përcaktuar që t'i antarësojmë kompanitë evropiane të cilat kanë praktikat e BE-s, e shteteve të BE-s, për arsye se kjo do t'jetë një
përgjegjësi e bizneseve që mos vinë në Kosovë të investojnë ndoshta ato bizneset e dobta dhe bizneset problematike, po t'i zgjedhim dhe t'ju ofrojmë mundësi, t'i krijojmë kushte bizneseve të mira që janë të qëndrueshme dhe që sjellin shumë të mira edhe për shtetin e Kosovës. Ju ti personalisht si përfaqësues i bizneseve evropiane në Kosovë, nëse do të ftohesh të shkosh në një konferencë për të ftuar investitorë të tjerë dhe për të promovuar klimën e të bërit biznes në Kosovë, ke shumë informata në lidhje me problemet që kanë bizneset evropiane në Kosovë, din gjendjen, atmosferën e të bërit biznes, cili do të ishte mesazhi yt personal dhe mesazhi i Këshillit të Investitorëve Evropian në një konferencë për tërheqjen e investimeve të reja në Kosovë? Mendoj se qeveria duhet jetë shumë e hapur dhe të gjej kohën e duhur për kundër aktiviteteve që i kanë, që ta dëgjojnë zërin e investitorëve evropian. Sepse ambasadori më i mirë i rritjes ekonomike dhe joshjes së bizneseve të reja është vetë investitori i cili është këto. Nëse ne nuk po ju krijojmë kushte bizneseve aktuale dhe ato po tërheqen, kjo është një mesazh shumë i gabuar edhe për të tjerët. Sepse në fund të ditës biznesi e ndjek profitin dhe duke e ndjek profitin ka benefit edhe shoqëria. Kështu që një investitor nga Japonia ta zom nuk do të vjen në Kosovë sepse ne i kemi thonë, ose i kemi bo një konferencë. Bizneset vinë këtu sepse ata e shohin një benefit. Dhe cili është benefiti i Kosovës? Ndoshta kosta më ulët e fuqisë punëtore. Mirë, po cilat janë tjera të oferta që i kemi? Dhe ne du gjithmonë të jemi në... Ndoshta tatimi? Duhet të jemi të vetëdijshëm, pra çka ofron konkurenca në rajon. Shtetet në rajon çka ofrojnë ata? Sepse Maqedoni nuk e kemi larg, Shqipëri nuk e kemi larg, dhe Serbi nuk e kemi larg. Ta zom kompanitë italiane, ka me qindra kompani italiane që funksionojnë në shtetin e Serbisë dhe në shtetin e Italisë. Mos gabofsha dikon përmbi 450 firma në Serbi dhe përmbi 350 firma në Shqipëri italiane. Ndërsa të ne në Kosovë kemi ndoshta 3 kompani nga Italia. Kështu që, po them prapë, ti trajtojmë investitorët të cilët i kemë këtu, sepse ata janë ambasadorët më të mirë. Nëse ata po bëjnë biznes me një qeverisje korporative shumë pozitive dhe po krijojnë efekt pozitiv në zhvillimin ekonomik, atëherë këta janë njerëzit dhe zërat të cilat duhet dëgjuar. Prandaj bëj apel prapë ministrive dhe qeverisë që të vazhdojnë të jenë të hapur ashtu si kanë qenë, që së bashku të ndërtojmë legjislacionin në të mirën e bizneseve, sepse zhvillimi ekonomik është e ardhmja e këtij vendi dhe, siç e dimë gjithë, populli tashmë pret zhvillimin ekonomik. Çfarë të presim nga Këshilli i Investitorëve Evropian gjatë viteve në vijim? Mendoj se ne jemi duke u rritur tash për momentin, edhe pse kemi fillu vitin e kaluar, antarësia jonë është duke u zgjeruar për çdo ditë dhe çështja që ne do të fokusuar është bashkëpunimi edhe me oda tjera, bashkëpunimi me qeverinë dhe institucionet relevante, si dhe me bizneset vendore për t'i adresu të gjitha çështjet, por shpresoj prapë se nuk do të bëhen vetëm ndryshime kozmetike, qoftë në legjislacionin financiar, qoftë në legjislacion tjetër, dhe të bisedojmë rreth çështjeve kozmetike ku ndoshta ulja e produkteve bazë që ka qenë 8% është shumë e mirëseardhur, por ndoshta nuk e zgjidh problemin më afatgjatë, sepse ne duhet mendojmë tash në suaza afatgjate. Zhvillimi ekonomik i Kosovës duhet të fokusohet në 50 vitet e ardhshme. Jo të mendojmë vetëm deri në mandatin e kësaj qeverie dhe kur vjen qeveria tjetër, pastaj të ndryshojmë disa politika, por ne duhet ta kemi një qasje më afatgjate, sepse biznesi don stabilitet. Dhe nëse nuk e kemi një përcjellje të politikave ekonomike, atëherë dhe bizneset nuk munden mu zhvillu. Dhe mendoj, prapë i bëj apel, mendoj që është koha e fundit për një zhvillim të hapshëm, një zhvillim të fuqishëm, për shkak se edhe në qoftë se rritemi me parametrat e parashikuar 4-5% në vit, prapë është një ngjecje. Neve na duhet të mos ecim, por të vrapojmë, në mënyrë që të kompenzojmë për kohën e humbur prej vitit 2000. Shpend, faleminderit për kohën që gjetët të jesh pjesë e emisionit tonë, shumë suksese në të ardhmen dhe shpresoj të shohim edhe rezultate konkrete dhe të vini sërish në studio për të diskutuar së bashku për atë se çfarë mund të bëhet dhe çfarë është duke u bërë. Suksese në të ardhmen.
Shikues të nderuar, kështu e afruam fundit të emisionit tonë. Në pjesën e parë patëm zotin Samuel Zbogar, përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian në Kosovë, I cili shprehu pikpamjet e tij mbi ekonominë kosovare. Në anën tjetër, në pjesën e dytë patëm pra zotin Shpend Balija, drejtor ekzekutiv I Këshillit të Investitorëve Evropianë në Kosovë. Nga unë Erëzën Berisha, një natë të mirë dhe shihemi javën e ardhshme.